E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta që burojnë nga thellësia e shpirtit. Siç meriton madhështia e Tij të falenderohet Zot, Ty të qofshim falja Allah, për çdo mirësie, për çdo begati që fale e dhurove. Shtoje ja Rabbi për gjithë secilin prej nesh. Ti e dhuruesi i mirësive dhe i begative. O Zot, Ty të lutem, i orientoj zemrat tona, shpirtrat tanë, rrugën tonë dhe për tek më e mira. Na largon nga çdo e keqe që dëmton dynjan dhe ahiretin ton. Ti je udhëzuesi dhe orientuesi, ja Allah. Ty të lutem, jo Zot, ti jemi për atyre të cilët fitojnë kënaqësinë tënde në këtë jetë dhe ditën që do të dalim përpara Teje. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurim askush tjetër përveç Ti është vetëm Allahu xhaleshanu, Zoti i qeve dhe i tokës. Dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zot, dërgoj atij salavatet e selamet tona si më i madhi profet, më i mirë njeri, atij familjes Tij, shokëve Tij, ja Allah. Fali, mëshiroj, begatoj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre, o Zot, dhe besimin e drejtë. Ja ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffatan. O ju që keni besuar, një thirrje prej Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar për çdo kënd, që thot besova Allahun me shpirt dhe me zemër dhe besova ditën që do dal para Zotit. Futuni në Islam dhe futuni në rrugën e Zotit tërësisht. Jo këtu më pëlqen edhe këtu nuk më pëlqen, këtu më duket e përshtatshme, këtu s'm duket e përshtatshme. Nëse me të vërtet keni thënë që jemi besimtar në Allahun xhaleshanu, do t'ja ndjeni ëmbëlsinë, do t'ja ndjeni bukurinë besimit, vetëm kur ta pranoni Zotin tërësisht edhe vetëm kur të pranoni që çdo gjë, çdo aspekt i jetës tuaj me jetu si musliman, pra, ashtu siç na urdhëron Zoti xhaleshanu. Kuptimi i këtij ajeti e para, përpara se thoni Muhammed Mustafaja është profeti i Zotit me shpirt dhe me zemër, duhet që totalisht t'i dorëzoheni Allahu xhaleshanu. Dhe dyta, kur të thoni që besoj Allahun edhe besoj profetin Muhammedin alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, udkhulu fil musalahati wal musalama. Futuni në procesin e përmirësimit dhe dorëzimit. Ajo nuk bëhet me buton. Shtype butonin dhe mbarove je mashallah i devotshëm. Dhe shtype butonin dole nga rrethi i devotshëm. Nuk është kështu me buton ajo. Njeriu ngritet në grada, edhe afrohet tek Allahu xhaleshanu sa më shumë t'japi përkushtim. Dhe kjo do kohën e vet, patjetër. Nuk ka njerëz të përkryer. Nuk ka njeri pa gabime, ama procesi i përmirësimit vazhdon gjatë gjithë jetës. Besimtari mundohet me shpirt edhe me zemër gjatë gjithë kohës. Ku dëgjon diçka, ku merr vesh diçka, ku mëson diçka që është prej Zotit edhe është prej profetit, mundohet ta implementojë në jetën e tij dhe të largohet nga e keqja maksimalisht. E nëse do ta bëjmë këtë gjë, atëherë jemi besimtarë ashtu siç duhet. A nuk ju nxit fakti që besimtarët janë vëllezër dhe të jemi të dashur dhe bashkëpunues në të mira me njëri tjetrin? A nuk ju nxit fakti që besimtarët janë dashurit e Allahut dhe ne t'i trajtojmë dhe ta shohim njëri tjetrin si tillë, si i dashur i Zotit? A nuk ju nxit edhe nuk ju lëviz as pak zemrën fakti se, o njerëzit e besimit, fakti se më i mëshirshmi nga krijesat do ta mëshiroj vetë më i madhi mëshirues Allahu xhaleshanuhu? A nuk ju frikson fakti se pasuria, gjaku dhe nderi i tjetrit është i shenjtë dhe nuk duhen prekur dhe nuk duhen cënuar as pak? Nuk duhen cënuar dhe nuk duhen prekur, sepse janë të shenjta. Nuk takojnë ty as një fije floku. Dhe ti duhet largohesh nga ato, nuk duhet ti cënosh ato, sepse i hyn hak tjetrit, po ke hak edhe ke Allahu xhaleshanuhu. O ju që fen e shikoni vetëm tek falja e namazit dhe tek agjerimi, o ju që doni të bëheni besimtar sipas qefit dhe jo siç urdhëron Allahu xhaleshanuhu. Okej, dakor, do të bëhesh si do qefi, se nuk ka imponim, nuk ka detyrim, nuk ka dhunë, ama dije se edhe kënaqësinë Allahu xhaleshanuhu do ta meritosh pra aq sa përkushtim ke. Dhe se falja dhe mëshira e Zotit nuk tërhiqet sipas qefit tat. Ajo vjen aty ku ka urdhëruar Allahu xhaleshanuhu, nëse ti jep përkushtimin edhe jep me shpirt dorëzimin tek Zoti xhaleshanuhu. Allahu xhaleshanuhu na tha:
Një gjojeni mirë o vlezër dhe motra muslimane. O men yaqtul mu'minan muta'ammidan. Ai I cili mos e thënë Zoti kur e vret një besimtar me qëllim, me vetdije. Fajza'uhu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. 5 gjëra, 5 kërcënime Allahu xhaleshanu në Kur'an I tha për atë cilin bën këtë faj kaq madh. Kemi pa ditët e funit, kohën e funit. Ka pas bovaki mundet edhe 2 vrasje në ditë. Allahu Ekber, është bo kjo puna e vrasjes. Le njëherë krimi në familje, vrau babën ose vrau bashortën. Është bërë kjo vrasja sikur me qenë po pi I gojtë ujtë ftofët me u freskun me zgushtit që është vapë. Pasha Allahun, ose nuk jemi në rregull nga trut e kokës, ose nuk dim edhe nuk kemi kuptuar neve se qa është besimi, edhe qa është Zoti, edhe qa është feja, edhe qa është me qenë njeri. Është katastrofë. Është katastrofë. Me aq kollaj, shkoj puna të vrasësh dikë, edhe ti marrësh jetën dikujt. Është nga mëkatet më të mëdha që ekzistojnë. Thot Allahu xhaleshanu, ai I cili e vret një besimtar me vetdije, pra, e bën me vetdije, jo pa dashje, se pa dashje Zoti na ruaj, mos ta ketë kismet askushi, por pa dashje jemi njerëz, ndodh. Ama e vret me vetdije, merr iniciativën me e bë që në momentin kur nuk e mendon çfarë të bë. Thot, dënimi I tij është xhenemi, subhanallah. Khaliden fiha, I përjetshëm. E Allahu xhaleshanu thot, është I hidhruar me te. E ka mallku Zoti dhe ka përgatit për te dënim dhemshëm. 5 gjëra I ka përmend Zoti xhaleshanu. Për ata që rrinë dhe na kujtojnë neve dhe na thonë që feja mëkati I madh është vetëm shirku, edhe vetëm bidati bën katastrofën në fe. Edhe na thonë neve që lënia e namazit është ajo e cila të nxjerr nga rrethi I Islamit, e ndërkohë nuk I japin rëndësi këtyre gjërave që I ka dhënë feja jone madhe. Feja islame respekton, Zoti xhaleshanu respekton drejtën e çdo kujt, dhe kjo është fundi që ti marrësh jetën dikujt padrejtisht. Kjo është fundi. Kjo është më e rënda, më e madhja. Pra që ti hysh në hak është diçka shumë e rëndë. Ti shkelësh vlerin është shumë e rëndë. Ti cënosh drejtën pasurinë është shumë e rëndë. Ama të vi puna derisa ti marrësh jetën dikujt, pasha Allahu, kjo është fundi. E Allahu xhaleshanu neve na tregoi se dënimi I tij do jetë aq I madh sa që është njësoj sikur me qenë I përjetshëm xhehenem, Zoti na ruaj. Vallahi. Imam Dhahabiu, Zoti e mëshiroft, kur shkryti librin Mëkatet e mëdha, edhe aty ka mbledh gjithë mëkatet e mëdha, sipas teksteve fetare, Kuranit edhe haditheve të profetit alayhis salatu wassalam. Thotë e dyta, pra mbas mohimit edhe mbas shirkut, pra ta adhurosh dikë tjetër për shkak, e dyta qatlun nafs, e dyta qatlun nafs, imagjino sa e rëndë është. Vrasja e dikujt me të padrejtë. Vrasja e dikujt, pra. Ti marrësh jetën dikujt dhe thot, wa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. E thot Allahu xhaleshanu në Kur'an, ai I cili e vret një person, jo vetëm besimtar, një person me pa drejt, pra I merr jetën pa lidhje, I hyn hak, është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzimin. A e kupton sa e shenjtë është jeta? Dhe sa e rëndësishme është kjo pikë që gjithë secili duhet ta ketë në mendje, vallahi, se e bën një gabim edhe gjithë jetën e vun, po e vun edhe në ahiret. E vun edhe në ahiret. Ai që e vret dikën gjithë gjunafet që ka I merr, dhe gjithë sevapet e veta do ja le dhe mbase nuk lahet me ta akoma, nuk lahet. Nuk ka diçka që ta shlyje gabimin edhe fajin që ka bërë ndaj tij, pra. Tek Imam Buhariu, po edhe tek Imam Ahmedi. Thot profeti alayhis salatu wassalam, dëgjoje vëlla im dhe motra ime, vazhdon njeriu që të jetë në rrethin e fesë, brenda rrethit të fesë, derisa nuk ka cënuar një gjak të pafajshëm. Me dhonë me kuptu që po të cënove gjakun e pafajshëm, nuk është vetëm namazi, që është ai shumë I rëndësishëm në shtyllën e Islamit, po shife se çfarë rëndësie ka edhe gjaku I tjetrit, jeta e tjetrit, subhanallah.
Tek Imam Buhariu edhe Muslimi na porosit profeti alayhi salatu wassalam dhe thot mos u ktheni thot në mohues, pra në kufar, mos u ktheni në mohues mbas meje, që të vrisni njëri tjetrin. Subhanallah, pra I ka konsideru mohues njerëz që dalin nga feja që të vrisni njëri tjetrin, sa e rëndë që është. Vrasja e besimtarit është më e rëndë sa të shkatrosh gjithë tokën, gjithë universin. Sepse këtë glob, këtë univers, Allahu xhaleshanu e vuri në shërbim pikrisht njeriut e vuri shërbim. E të gjitha janë pa vlerë përpara jetës njeriut, e cila është më e rëndësishmja. Dhe profeti alayhi salatu wassalam neve na thot, gjëja e parë, e cila do të pyet, për cilën do të pyetet njeriu ditën e gjykimit, janë gjaqet. Neve sapo tham para xhumas që është namazi, po, është namazin hakun me Allahun dhe është gjaku në hakun me krijesat. Në raport me krijesat është gjaku I pari që pyetet. E nëse është në rregull, pastaj tjerat janë më kollaj. Çfarë lidhje ka gjaku me fenë o hoxh, se shumë po na flet ti neve për jetën e dikujt me fenë? Çfarë janë këto lidhje edhe këto gjëra që na bën të interpretime? Po pasha Allahun ka lidhje, vallahi billahi. Profeti alayhi salatu wassalam, pishtari, ndriçues, shembulli I njerëzimit, u ngrit midis shokëve të tij dhe I tha, që nga kjo ditë tha, çdo gjakmarrje tha bie në Islam tha. Çdo gjakmarrje bie tha, është e pavlerë në Islam, nuk ka gjakmarrje në Islam. Dhe I pari gjak që falet është gjaku I xhaxhait tim. Ishte një gjak xhaxhai vet. Ja ku jeni të gjitha, unë tha jap shembullin I pari, nuk ka më gjakmarrje në Islam. Pasha Allah. A ka gjë më madhështore dhe gjë më të bukur? A ka shembull më të madh? Vallahi. Ja ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan. O ju që keni besuar, futuni tërësisht në Islam. Jo vetëm një pjesë tu, edhe një pjesë pastaj si xahil. Këtu je mashallah, kurse këtu sillesh sikur nuk njeh Allah, sikur nuk njeh fe, pasha Allahun. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ai I cili bindet Allahut dhe dërguarit të Tij, ai ka fituar fitoren më madhështore, pra rrike shinat e Zotit, se ka për të pa Allahu, ka për të nderuar Allahu xhaleshanuhu. Po për Allahun, po vallahi, kush e ndjek në tërësi Islamin ka fitu fitoren më të madhe, e nuk I heq as I presje fjalës Allahu xhaleshanuhu që e thot në Kur'anin famlar. Namazi tull, mashallah. Nga ana tjetër pastaj I vet dorë nonës edhe babës, Zoti na ruaj. Turp, është turp. Mashallah, në xhami, prezenca, sa vipar, dhe gjitha duket si njeriu më I devotshëm, kurse nga ana tjetër, sa të futet me dikë bëhile në biznes, me mjekër e me synet, mashallah, nga ana tjetër rritur rrejt e të fshi në mashtrime. Allahu na ruaj. Allahu na ruaj, duke I prish edhe imazhin fes të bukur, me pamjen që I jep dikujt, domethënë me modelin që I jep dikujt. Kini frikë Allahun xhaleshanuhu. Kini frikë Zotin xhaleshanuhu. Mëson edhe lexon sa të dush, kurse nga ana tjetër pse ajo dije që ka mësuar përdor për të përça, edhe për të fut fitne, edhe për të fut mosmarrveshje midis njerëzve, midis muslimanëve. Zoti na ruaj edhe midis komunitetit, edhe midis njerëzve. Allahu na ruaj. Për çat boni dobi dia, vetëm se bone keqe dhe vetëm se mbollet keqen midis njerëzve, nuk e përdor atë për a dëgjoj që ta ka dhënë Allahu xhaleshanu me të ngret dia edhe me të lartësuar midis njerëzve. Men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Thot profeti alayhi salatu selam, siç transmeton nga Zoti I tij Allahu xhaleshanu në hadith kutsi. Thot Zoti I gjithësisë, ai I cili armiqësohet me një dashurin tim, unë atij kam shpall luftë. Me të shpall luftë Allahu xhaleshanu, pse? Se armiqësohesh me një besimtar. Ai mund duket më I pavlerë, ai mund të jetë më I dashur tek Allahu xhaleshanu. Ai mund duket më kot, ai mund të jetë më I dashur tek Allahu xhaleshanu. E mos harro kur vlla ime dhe motra ime, se armiqësimi nuk ka vetëm të ngul fikën e me të mor jetën. Armiqësimi është edhe kur flet keq, edhe kur ja prish imazhin, edhe kur e përfol ashtu siç nuk duhet, edhe kur shpif për të, edhe kur I hyn hak, edhe kur ti I sjell sikletë e mundime. Të gjitha këto, imagjino po ti shef Zoti xhaleshanu. Po ti shef Allahu xhaleshanu, e ti kujton se e ke me njeriu, po vetë Zoti është duke u marrë me ty për atë gabim edhe për atë faj që bën.
Vallahi keni frikë Zotin xhaleshanuhu, besojeni Allahun xhaleshanu ashtu siç duhet, adhurojeni Zotin me shpirt, edhe me dije, edhe me përkushtim ashtu siç duhet. Tauhidi, po, besimi në Zotin xhaleshanu një edhe një vetëm nuk lëkundet. Po, ai tauhid na mëson neve edhe këto gjëra. Jo majm tauhidin nga ana tjetër pse si xahil, në raport me njerëzit edhe në raport me gjërat. Kini frikë Allahun xhaleshanu, e lut Allahun xhaleshanu që këtë fe të bukur neve të na fusin shpirt edhe në zemër, ta jetojmë ashtu siç duhet, si musliman të mirë. Amin. Problem shumë i madh. Njeriu, domethënë, këtë dhurat të paqmuar, jetën që na fali, sa shumë kemi mundësi neve kur zgjohemi në mëngjes, edhe kemi gëzojmë shëndetin e plot, nuk kemi probleme, nuk ankohemi nga diçka, kemi ushqimin e ditës, kemi rrisur, na ka falë Allahu mirësi. Sa shumë kemi mundësi që të shpërndajmë neve dhe të rezatojmë mirësitë e tjerët, të bëjmë hajër, të bëjmë mirë. O vlla ime dhe motra ime, po erdhi dita me mundësyt, u mbyll libri jot, mbaroj. U mbyll libri jot i veprave, mbaroj, shkove tek Zoti. As fëmijën se përqafo dot, as me bashortë nuk rri dot, as nonë e bab nuk e pudh dot, ose nuk e respekto dot, as njerëzit e zemrës, as njerëzit e dashur nuk i takon më dot. U mbyll për ty, iku mbaroj. E derisa jemi gjallë, kemi mundësi këtë dhuratë paqmuar ta përdorim për mirë. Si duhet vi puna dhe duhet vi çështja që dikush prej nesh të bëhet pesimist deri në atë pikë sa që t'i japi fund jetës. Këtë dhuratë madhe që na e fali Zoti xhaleshanu, dikush që është atje në spital, që është duke i marru mëlçia ose zemra ose veshka, që nuk i jep që ti kthehet jeta, ndërsa ti ke gjithë mirat. E për disa arsye ose për disa shkaqe rrethana që ty të grumbullohen. Po pse kaq të paaft jemi neve si shoqëri, që neve nuk dimë ja dhoni suport njëri tjetrit? Kaq dobët kemi përfunduar neve sa që ti shohim dita ditës njëri udhët nga kati i tretë, i le fëmijët, i harro fëmijët. Prindi për fëmijën çan nuk bën, jetën e tij e jep, po të vi puna të lej fëmijët, ndor të askujt, edhe të udhët nga balkoni, ose të japi fund jetës një djalë i ri, një vajzë e re. Pasha Allahun, ku kemi arrit neve? Ku kemi arrit neve? A jemi ne këto apo jo? Po nuk e ka një shok të mirë, ai vlla të mirë, po nuk e ka një njeri të mirë, ai që merr përsipër, e merr armën e fut mbrez me shku me vrap dikë, ose ai që do më i dhon fund jetës. Po nuk e ka pasi shok të mirë. Kaq shumë kemi përfundu poshtë neve sa që nuk mundemi t'japim i këshill, dhe nuk jemi afër njëri tjetrit, sa që ai merr gabimin edhe bën vendimin fatal, katastrofik, dhe neve nuk dim gjë vetëm kur e shohim te lajmet. Po pasha Allahun është shumë problem, është shumë e rëndë, është me të dhimbë shpirti, edhe me të vjellë zemra gjak, vallahi. Në qoftë se të ndodhet që të ngushtohet dynjaja, qoftë se të ndodhet që duket sikur po të mbyllen gjithë dyert edhe rrugët, qoftë se ndodhet që ty po të bëhet sikur s'ke rrugëzitje dhe po vjen drejt fundit çdo gjë, mos e harro kur wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Pasha Allahun vetëm shejtani mallkum të shtyn që ti japësh fund jetës edhe të prishesh me Allahun tatë dhe të prish me njerëzit e dashur. Mos e vrisni jetën tuaj, mos e shkatroni jetën tuaj, se Allahu është i mëshirshëm, me ju thot Zoti xhaleshanu. Mos harro kur Allahu ka mëshirë plot. Për momentin, kalon momenti, pasha Allahun do i gëzohesh jetës tate, do kënaqesh, e do takosh njëri të mirë, do t'japi zemër, do të ndihmoj dikush, do të hapi Zoti derën e mirësisë. Nuk vazhdon, nata sado që të zjasi do vi agimi patjetër. Fe inna ma'al usri yusran, me të vërtet, me vështirësinë vjet lehtësimi, me vështirësinë vjet lehtësimi, dy lehtësime për një vështirësi t'jep Allahu xhaleshanuhu. Vetëm do i çik sabër dhe durim, secili prej nesh provohet, secili prej nesh ka momente të vështira në jetë, vallahi. Ama me durim, dhe ajo që këshilloj gjithë secilin që ta mbyll fjalën time. Pyete i njëri të mirë, i shok mirë që do të mirën, jo kapsoll. Mos pyet kapsoll. I veti e gjys kapsolli, edhe kur të vje puna pastaj do me mori vendim, pyet një që ai ta ne zë dhe më keq. Jo vallahi. Pyeti njëri të mirë që ka mençuri dhe ta do të mirën ashtu siç duhet më. Boje i shok të mirë se shoku mirë, ose njeriu mirë, robi mirë, njeriu i afërt i mirë për këto momente duhet. Pasha Allahu na ka ndodhur, jo për të tregu sikur kemi bë, po pasha Allahu shumë e rëndësishme, vallahi e them kështu, sa veta na kanë ardhur momente të tilla, më kanë ndodhur shumë herë. Jemi mundu me i qetësu, ka kalu, ka vazhdu jeta bukur.
E bova ki mos ishte konsultu me njëri, tamam, do kishte bo katastrofë, sot paleç do ishte jeta tjetrit, jeta vetë, fëmijët, nusja, kalamajt, familja, u shkatru gjithçka, vallaj. Për qa? Për i këshill. Kur ju vjet dikush me ju pyet, mos i nxisni. O, ndizet fitili sherrit kollaj. Mundohuni t'ulni, mundohuni që të qetësoni, mundohuni ta largoni shejtanin midis njerëzve, vallaj, është amanet i gjithë secilit. Është minimumi, po është detyrë ta bëjmë, është detyrë. E lusë Allahun xhaleshanu të na përdori për mirë. O Zot, ty të lutem ja Allah, na fal dhe na mëshiro. O Zot, ty të lutem ja Allah, ata të cilët kanë nevojë për udhëzimin tat, ja Allah, udhëzoj. O Zot, na ndriço zemrat, mendjet edhe shpirtrat me dritën tate, ja Allah, me dritën e besimit edhe të wahit tënd, ja Allah. O Zot, shtoje dashurinë për ty në zemrat tona, dashurinë për profetin, për Kur'anin, dashurinë për njëri tjetrin, ja Allah, dashurinë për vendin ton, për komunitetin ton. O Zot, na bëjnë edhe më të mirë se që jemi, ja Allah. Na largon nga çdo e keqe, ja Allah, e cila neve na e prish zemrën edhe shpirtin. O Zot, na i largon njerëzit e këqij. O Allah, na i largon njerëzit e këqij. Udhëzoj ata tek e mira, ja Allah. O Zot, na largon neve nga njerëzit cilët na japin, ja Allah, trishtim në jetën tonë, dhe cilët neve na bëjnë që të kemi trishtim ditën që të dalim para teje. O Allah, i cili ka hallë lehtësoja. O Zot, ti je i plot fuqishëm, ti ke në dorë gjithçka. Ai cili ka situata të vështira, ja Allah, mbushja shpirtin me shpresë dhe jepi shpresë për tek e mira tek ti, o Allah, që mbushet çdo zemër dhe çdo shpirt me shpresë. O Allah, ty të lutem, jo Zot, na bëj neve përmirësues, dhe na bëj neve ta shohim të mirën edhe përmirësimin ditët që jetojmë, ja Allah, rezultatin e të mirës që përpiqemi për të. O Zot, ty të lutemi, na bashkone me Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Në ditën që do dalim para teje dhe në xhenetet e begata, ajo është fitoria më e madhe. Ty të lutemi, na mëshiro, na fal, ja Allah, ne prindit tanë dhe gjithë besimtarët. Amin.